Ës shkremtuar ditën e sotme në kishën Apostull Pavli dhe Shën Asti në Durrës, dita kushtuar Shën Astit. Mëngjezoria dhe liturgjia hyjnore kanë filluar në orën 7:30 dhe ritet kushtuar kësaj dite janë ndjekur nga shumë besimtarë. Ritet kanë pasur në fokus atë që konsiderohet si ëngjëlli mbrojtës i qytetit, dëshmori të parë të kristianizmit. Durrësi, si një nga qytetet e jashtëzakonshme historike me vlera të mëdha kulturore e shpirtërore, mbetet një nga qytetet kryesore të Ilirisë, që përqafoi krishterimin që në gjenezën e këtij besimi. Historia ka dokumentuar se rreth vitit 75 pas Krishtit ekzistonte një komunitet i krishterë i qytetit. Historia e këtij qyteti është e lidhur me ndryshimet e rëndësishme shoqërore e shpirtërore në histori, ku rol të pazëvendësueshëm ka pikërisht dhe Shën Asti. Me jetën dhe veprën e tij është e lidhur historia e komunitetit të krishterë të qytetit të Durrësit që në shekujt e parë pas Krishtit. Pikërisht për këtë të krishterët ortodoks kremtojnë çdo vit kujtimin e këtij shenjtori. Im Zot Asti Bakalbashi, episkop i Pyrisit, u shpreh për Adrianet se kjo është një ditë mjaft e rëndësishme, sepse kujtohet pikërisht njeriu që sakrifikoi jetën e tij toksore për jetën qellore. Është festa e Shën Astit, është një nga peshkopët e parë të shekullit të parë të kishës së Durrësit. Pra, themi dhe gjithë së bashku ne si komunitet e festojmë këtë gjë, sepse është një nga themeluesit, mund të themi, të krishterimit në Shqipëri, në Durrës edhe në zonën në përqark Durrësit, pa tjetër dhe në Shqipërinë. Si pas ti, kujtimi i këti shenjtori është shembulli më i mirë për rëndësinë e një qyteti si Durrësi dhe përsa i përket besimit si vlerë, duke u krahasuar me vendet e tjera që na rrethojnë. Urime të përzemërta e përcjellë të gjithë besimtarve dhe komunitetit patjetër durrësak, sepse edhe Durrësi ka persona historik në historinë e vet që të krenohet me gjithë besimtarët e tjerë të kishave të ndryshme që ne na rrethojnë për qark në Itali, në Greqi, në Malezi, në Maqedoninë e Veriut, në Serbi të gjithë, pra në gjithë krishterimin, edhe ne jemi kishë apostolike këtu dhe krenojmë edhe për këtë. Prandaj edhe ne mblidhemi dhe kujtojmë vazhdimisht. Dhe shumë veta që mbajnë emrin e këtij shenjtori të madh festojnë sot. Dhe prandaj edhe vimë dhe urojmë dhe njëri tjetrin. Dhe gëzohemi me njëri tjetrin dhe me prezencën e gjithë secilit. Të mbledhurit në kishë për të kujtuar sot Shën Astin, episkopi e shikon këtë ditë si një moment për të besuar dhe menduar se situata e pandemisë që kaluam do të jetë shumë shpejt një kujtim i largët. Pas pandemisë, urojmë që të jetë faza e fundit e mbylljes së kësaj pandemie, e kësaj smundje që me të vërtetë na preku edhe komunitetin tonë, por me besimin e Zotit ne vazhdojmë. Edhe përpiqemi pa u lëkundur në vazhdim. Sot të gjithë besimtarët takohen dhe urojnë njëri tjetrin në kujtim të shenjtorit. Veçanërisht festojnë më shumë ata që kanë emrin Asti.